OSBE në Shqipëri është pjesë e angazhimit për implementimin e funksioneve të reja të qeverisës vendore. Në jetërjes të rrumbullakët të zhvuar në Hotel Koloseu me prezencën e këshilltarit Ministri Quqi dhe prefektit Shkodrës Polin Radovani. Si pas prefektit të Shkodrës, rëndësia kësaj reforme është shërbimin dhe qytetarve dhe jo ndasit politike. Për para se me kenë përfaqësuesit një force politike, ne duhet mi konsideru vetin të administratat lokal të banorve që ju shërbim. Forcë politike, pa masit se ku i përkasëm, mund t'i blema atë për diku ka 2017, nërsa banorve që i mullom i shërbim për ditë, më në 24 orëve. Për ne do të dëshiroshe që dëveni tona forcët që edhe për situatën që kriot se kuptohet të i kalu për një formë organizimit, një formë tjetër, sa dhe të sot me kena shqiptar, kja diçka e re, kja reformë, nuk ose e kena praktiku në i herë dhe kena në i eksperiencë, për të shvizohëm gjitha mundësi që banorëve të zonave të mos i mungon rrallëpar shërbime. Në të njëjtën linjë, ka qenë edhe këshilltari i kabinetit të bashkisë së Shkodrës për çështjet e shërbimeve publike, Arben Gjuraj, i cili gjatë këtij takimi deklaroi se bashkitë duhet të kenë kompetenca të plota. Unë ju ftoj edhe në këtan, si më thonë, VIP prap më afër jush, ju ftoj që t'jeni shumë agresiv, në kuptimin e mirë të fjalës, që të mund të pajisin jo vetëm me kompetencat, po dhe me gjithë instrumentat që ju ndihmojnë për me realizu kompetencat që do të keni si administrator vendor. Sigurisht që tërheqjet e tilla duhet me nxjerrë në pah edhe këtë pretendim që ju keni dhe duhet të keni, po nga ona tjetër duhet më ndërgjësu dhe çdo nivel tjetër qeverisë, qoftë edhe kryetarët të bashkive respektive, po dhe nivellet tjera qarkun, apo dhe nivelin qëndror, për aftësit dhe mundësit reale që ju, na, do të kena për me u shërby qytetarve. Si pas këshilltarit të Ministrit të Qështeve Vendore, Blendi Quqi, Enea Oti, janë 150 ndërveprime që do të ndërmeren deri në decentralizimin e plot të pushtetit vendor. Pra ka qenë një dokument që i kishe dalë vlera dhe do duhej që të kishe një impuls të ri, le themi një vizion të ri përsa e përket politikave të reja që të ndiqen në fushën qeverisë vendore dhe decentralizimit. Dhe të gjitha këto reforma që mund thash, së bashku me objektiva strategjike janë përfshirë në strategjinë dhe është detajuar dhe me një plan veprimi me 150 veprime. Reforma territoriale tashmë po hyn në fazën e saj të fundit, drejt decentralizimit të funksioneve të reja të bashkive të vendit, por që kërkojnë angazhimin e gjithë aktorëve për funksionimin e plot.